Dosjen 5D, inceneratorët, por dhe çështjet e tjera që ka në dorë drejtësia shqiptare, do t'i komentojmë në këto momente në një intervist me gazetarin Flamur Vezaj. Flamur, për shëndetje. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jemi mua në këtë intervist në A2CNN për të folur për çështjet të cilat shqetësojnë sot drejtësinë shqiptare, për cilat sot hetohet, por që ka shumë pikë pyetje, qoftë nga publiku, nga ne gazetarët, nga politika. Unë do doja ta nisim së bashku me dosjen 5D, cila është sipas teje prova që implikon kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, deri më tani ka disa arrestime nga drejtor, nga njerëz të rëndësishëm në bashki, por që kanë qenë dhe bashkëpunëtor të kryetarit të Bashkisë Veliaj. Në fakt unë jam pak a shumë i surprizuar për faktin që s'paku ndërhyri për t'i arrestu të gjithë drejtorët e bashkisë, jam për më shumë jam i surprizuar edhe për sjelljen e Veliajt, edhe pse në fakt nuk është ne gjë e çuditshme, sepse të arrestohet të gjithë drejtorët dhe të thuash që përgjithësia është individuale, apo të fillosh të flasish, të bësh propagandë në lidhje me ndërtimin e shkollave, kopshteve dhe parqeve, më duket pak të fyen, po themi atë, inteligjencën e çdo shqiptarit cilët jetojnë në Shqipëri, apo të thot fakti që ne i dhuruam ndërtesën BKS, për cilën ata duhet të jenë më të punojnë më komod. Çështë vërteta, Veliaj, me sa informacione kam, unë të përpyet të nesër, qoftë për çështjen e inceneratorëve, qoftë për çështjen e 5D-s, do pyetet në lidhje me gjitha veprimet e marra nga vetaj si individ në lidhje me firmosjen që ka bërë për punën e mbetjeve. Gjithashtu edhe për 5D-n e cila për momentin është, po themi, situata pak më e nxehtë për shkak se janë marrë një fond shumë i madh i buxhetit, po themi, të shtetit apo i buxhetit të bashkisë dhe janë përvetësuar nga individ të cilët kanë qenë të lidhur direkt me drejtorin Veliaj, me kryetarin Veliaj dhe paratë të cilat ata i kanë marrë, disa prej tyre i kanë përdorur edhe në fushat. Fakti është që Veliaj do të pyetë dhe do të jap shpjegime për mënyrën se si ka mundësi që drejtoria përkatëse e bashkisë arrit të evidentojë apo të bëjë auditin dhe të kontrollojë se ku po shkojnë dhe çfarë po bëjnë këto, sepse duket që është bërë si një bashkia është frytzuar ose drejtoritë e bashkisë janë frytzuar si biznes personal i këtyre individëve dhe kryetari i bashkisë nuk kishte dieni, ndërkohë që kryetari i bashkisë me ato se çfarë del në opinionin publik apo në media ka djeni, po themi, edhe për një veprim shumë të vogël se çfarë ndodhë në qytet. Edhe nuk kishte djeni për vjedhin me miliona dolar apo euro të fondeve të bashkisë. Është vërtet që Zoti Veliaj i dërguar... Kërthua ka djeni, kjo djeni përkthehet me një firmë konkrete nga ana Erjon Veliaj që tjetë si provë? Në rasin 5D, unë nuk e di që Zoti Veliaj, në rasin 5D, unë nuk e di që Veliaj është si firmtar direkt për shkak se është institucioni i bashkisë ai i cili ka firmosur për dhënien e këtyre tenderave. Se sa ka ndikuar Zoti Veliaj që këto tendra ti marrin këto personat, mbetet për të parë në ditët vazhdim dhe çfarë dëshmie do të jap në SPAK, ose është edhe më e tjetra që SPAK-u po punon dhe i ka ofruar bashkëpunim të gjithë drejtorëve të arrestuar për të bërë të penduar dhe për të treguar ose edhe gjithë punojësve të tjerë të cilët kanë punu pranë 5D-s për të treguar të gjithë skemën se si ka funksionuar dhe nga kush kanë marrë, po themi, presionin, ndikimin për të fitu këtë tender dhe për të pasit si e ndjekë gjithë procedura dhe për këtë fakt prokurorët e SPAK-ut i kanë ofru bashkëpunim. Nuk kam informacion konkretisht se cili nga ato ka pranuar të bashkëpunoj apo të rrëfej të gjithë historikun se si kanë funksionuar si organizat kriminale pranë bashkisë të Tiranës, por ndoshta Zoti Veliaj do përballet edhe me surpriza gjatë kohës marrjes në pyetjes në lidhje me faktet apo edhe me dëshmit që tashmë SPAK-u i ka siguruar. Pasi kanë sekuestruar shumë materiale, kanë sekuestruar shumë të dhëna, kanë bërë edhe caktim me ekspert kontabël të cilët kanë bërë vlerësimin konkret në për rrugët, apo sepse mos harrojmë se në një rast kompanitë 5D-s në vend se të vendosin beton në një zonë caktuar, kanë vendosur buk peshku. Çka do të thotë që abuzimi është shumë i madh, sa që po themi ndoshta dhe vjedhja më e madhe që është bërë nga bashkia ose nga zyrtarët e bashkisë Tiranës në historikun e bashkisë. Por nuk, unë mendoj që do ketë surpriza, besoj, nga SPAK-u në ditën e vazhdimshme. Kur thua Erjon Veliaj do pyetet, se kjo pyetje qarkullon, ka qarkulluar gjatë gjithë kësaj periudhe, kur do thirret Erjon Veliaj për nga SPAK? Është shpejt kjo?
Mendon se është e shpejt? Unë nga informacionet që kam, zotit Veliaj është ftuar fillimisht, por për shkak të angazhimeve që tia është justifikuar për faktin që është jashtë Shqipërisë. Tashmë pritet sipas edhe Veliaj, që më duket çik nonsens fakti që zoti Veliaj thotë që unë do raportohem me drejtues të SPAK-ut për orën dhe datën dhe takimin kur mund të shkoj të jap shpjegime. Duke qenë që zoti Veliaj e di që në SPAK nuk dalin shpesh zyrtarë të thonë që ne i kemi dërguar fletirje zotit Veliaj, dhe vetëm ky informacion rrjedh nga burimet të ndryshme që marrin gazetarët, zoti Veliaj shfrytëzon këtë moment propagandistik dhe thotë që ne do raportohemi me SPAK-un për të caktuar një ditë. Nga informacionet që kam, ai është bërë një fletirje, por se çfarë dhe kur do të dëshmoj, unë mendoj që brenda kësaj javës do kemi surprizë në lidhje me këtë fakt. Ndërkaq, për sa i përket çështjes së inceneratorëve, ish zëvendës kryeministri dhe ish ministri Arben Ahmeta i tha në një intervistë pak kohë më parë se inceneratori i Tiranës ka një pronar faktik, dhe ai është Erjon Veliaj. Çfarë ndodh me këtë dosje flamur? Shiko, t'jemi realisht. Zotia Ahmetaj është në pozitën tashmë të personit në kërkim. Dhe ndonjëherë edhe mund të bëj deklarata, po themi qoftë edhe për të përqendruar vëmendjen apo edhe për të thënë se dikush ka përgjegjësi për këtë më shumë se saj. E vërteta është se për zotin Ahmetaj nisi hetimi për inceneratorët dhe ka përfunduar për momentin vetëm te hetimi pasuror. Çka do të thotë që zoti Ahmetaj në aspektin ligjor dhe të provshmërisë së letrave nuk ka gjurmë deri tani që ka të bëjë diçka me inceneratorët përveç faktit të hetimit pasuror i cili tashmë dihet. Në rastin konkret, zoti Ahmetaj mendoj që duke qenë që ka qenë në strukturat e larta shtetërore, ka informacione, përveç se ka informacioneve, po themi, zyrtare të shkresave të cilat janë marrë, ka edhe informacione të personave që kanë ndërhy për të kalu këtë procedurë të inceneratorëve, ka informacione edhe nga krau tjetër për tënë se kush ka bërë shtyrje nëse të gjithë kësa historisë që të miratoj sa më shpejt. Unë nuk mund të them konkretisht se kush është pronari i vërtet, për shkak se aty duhet shumë me kompanitë dhe me emrat të ndryshëm të kompanive në përmjet vendeve të ndryshme offshore, por një gjë është e sigur që zoti Veliaj ka një, po themi, një fuqi në lidhje me për inceneratorët, sidomos tek rasti i hedhjes së mbetjeve, sepse te hedhjet e mbetjeve nga kompanitë e ndërtimit është diskutuar shumë mënyra se si ka funksionuar. Dhe në momentin që zoti Veliaj thotë që kjo kompani nuk do të qartë, nuk do të faturohet për mbetjet që dërgohet në, po themi, në vend grumbullimin e mbetjeve në sharkë, kjo tregon që zoti Veliaj është aq i fuqishëm sa që t'i drejtoj drejtues të kompanisë se kush duhet të paguajë dhe kush nuk duhet të paguajë. Kjo edhe për faktin që mos harrojmë që kompanitë e ndërtimit apo kompanitë të cilat fitojnë tendra nga bashkia tregojnë edhe servil krahasi kryetarit të bashkisë për faktin që duhet që ta mbajnë mirë për efekt të kontratave të tjera. Por që është një vjedhje e madhe dhe një abuzim i madh të inceneratorit të Tiranës, kjo është evidente, për shkak se nuk ka inceneratorë, ka thjesht vetë grumbullim dhe vetë, si thua, mbetje të nuk digjet mbetje siç është e parashikuar dhe vazhdojmë ne paguajmë ose taksa paguesit shqiptar vazhdojnë paguajnë shumë të caktuar para çdo muaj për një vend që nuk ekziston. Thjesht është një vend grumbullim dhe vend mbulim i mbetjeve të cilat ose i mbetjeve të cilat dërgohen në sharr. Dhe për këtë fakt vazhdon zoti Veliaj të paguajë dhe për këtë fakt mendoj që prokuroria e posaçme SPAK-u duhet të marrë një vendim sa më shpejt për shkak të ndalojë edhe rrjedhjen e buxhetit të shtetit për paguën ndaj këtyre kompanive të cilët drejtuesit janë në kërkim apo janë persona të cilët janë përgjegjës. Por që ka lënë gjurmë zoti Veliaj në rastin e inceneratorëve ka gjurmë plot. Fakti që është akoma në detyrë, flamur, fakti që është akoma në detyrë, mund të prish provat e Rion Veliaj? Për të dyja çështje, si për inceneratorët dhe për 5D-n. Nuk besoj që mund të ketë ndërhyrje për prishjen e provave, për shkak se është e vështirë. Nuk mendoj që jemi në atë kohën kur nga një vrasje ose nga një plagosje dilte viktima që bëri vetë plagosje dikur në prokurorinë apo edhe në gjykatat shqiptare. Nuk jemi në këto kushte më, ka ndryshuar situata, por qëndrimi i zotit Veliaj në detyrë dhe fakti që presionit mediatik për shkak se shumicën e medjave fatkeqësisht në Shqipëri, sidomos web faqeve të ndryshme, i kontrollojnë njerëz afër zotit Veliaj dhe është shumë e vështirë tashmë që zoti Veliaj po themi të krijoj ose të prish provat. Por
presioni që ushtron nëpërmjet mediave, edhe presioni, po themi, financiar, për shkak se buxheti i bashkisë tashmë është një nga buxhetet më të mëdha që ka në Shqipëri, ka një buxhet të madh dhe ka një ushtri të tërë në mediatike, të cilat i përdor për interesat caktuar të veta. Dhe nuk mendoj që mund të ketë deri te pika që mund të prish provat, por dyshoj fakti që shumica kur janë në pushtet është pak e vështirë. Shqipëria është e vogël, mos harrojmë, ka zyrtar të spaku, të cilët kanë të afërm tyre të punësuar pranë bashkisë. Por kjo nuk do të thotë që zoti Veliaj nuk mund të merr informacione, apo drejtues të BKS apo punon oficer të BKS kanë të afërm, po themi vëllezër, motra, bashorë që punojnë pranë bashkisë së qytetit dhe deshës deshë informacionet mund t'i marrin. Por të ndikojnë në prishjen e provave, unë nuk mendoj që mund të arrijë deri në këtë pikë, përveç faktit që sa prokuror do të jenë guximtar për të bënë një veprim qoftë edhe penal ndaj zotit Veliaj, për shkak se të them drejtën gjurmë me informacionet që kam, ka lënë mbrapa shumë. Gjurmë të abuzimit dhe kanë funksionuar me faktin që ne jemi të paprekshëm dhe ne mund të bëjmë çfarë duam në lidhje me fondet publike, të cilat edhe sot e kësaj dite ende nuk mund të themi që janë transparente apo dhe janë mund të kontrollohen si ku kanë përfunduar. Flamur, do doja të diskutojmë së bashku dhe një tjetër çështje. Në korridoret mediatike vazhdimisht po ngrihet pyetja nëse ka një hetim dhe nëse do të nisë së shpejti dhe do të bëhet publik për zotin Ilir Meta, ish ministër, ish president, ish kryeministër, ish kryeparlamentar, tashmë president i Partisë Lirisë. Nëse SPAK do të lëshojë një urdhër arresti ndaj meje, ka thënë zoti Meta në një intervistë të fundit, unë nuk do të arratisem. Konkretisht, çfarë akuzash ka drejtësia shqiptare, konkretisht SPAK për zotin Meta? Shiko, tashmë dihet. Zoti Meta ka tre çështje penale të hapura në prokurinë e SPAK-ut. Ajo tre çështje penale dhe një çështje të hetimit pasuror. Ajo që dihet tashmë është hetimet e nisura për çes Dia, ku është kompania Dia që ka përfituar shumë më të mëdha parash në lidhje në gjithçka fiktive dhe ka qenë personi Kacioti Ismaila i cili është thënë në disa dëshmi të cilat janë administruar tashmë nga SPAK-u, që zotin Ismailaj e ka dërguar pranë kompanisë Qes Çekësh, zoti Ilir Meta, dhe i ka thënë që ky është personi garant i cili do të garantojë marrëveshjen dhe ky është personi të cilin do të mbaj kontakte ndërmjet me dhe juve si kompania Qes. Është hetimi penal që po bëhet për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për cilët Departamenti i Shtetit Amerikan nga informacionet që kam është treguar e gatshëm për t'i kthyer të gjitha me letër porositë, të gjitha materialet të cilat janë evidentuar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe SPAK-u tashmë i disponon, është edhe ndërhyrjet estetike të zonës kryemadhi në San Marino, mos gabohem, dhe të cilat janë duke marrë disa letër porosi dërguar në Austri, në San Marino, është edhe një letër porosi tjetër e nisur drejt Italisë, por që nuk e di se cilat nga këto letër porosi tashmë janë kthyer pranë SPAK-ut. Dhe çështja që mendoj unë që do jetë shumë shpejt e evidentueshëm dhe mund të ketë shumë shpejt një vendim sekuestro, është për pasurinë e zotit Meta dhe për pasurinë e familjes Meta. Për shkak se është një hetim modelin e zotit Ahmetaj, i është nisur për një çështje penale, por për shkak vështirësive për të provuar çështjen penale, i është nisur një hetim pasuror. Dhe shumë shpejt, nuk mund të them ndoshta javës apo brenda javës apo dy javësh, mund të kemi një vendim sekuestro mbi pasuritë e zotit të familjes Metaj dhe më pas sekuestrimit të kësaj barra e provës i ngjelet familjes Meta për të treguar se ku është origjina e gjithë pasurisë së tyre, për shkak se po jetoi edhe shkollimi i fëmijëve të zotit Metaj në Angli, ku dihet që nga këto shumat financiare që argjohen për një shkollë jashtë shtetit janë shumë të larta dhe këto para mendohet që nuk janë të justifikuar nga familja Meta, apo investimet e ndryshme të cilat janë bërë, qoftë apartamente në Tiranë, qoftë bizneset të ndryshme, apo edhe në vilat e tyre që i kanë në Gjirtlarisë apo vendet tjera. Kështu që janë tre çështje penale dhe një çështje pasurore, e cila mendoj unë që çështja pasurore do jetë shumë më shpejt në media të caktuar. Nuk e di fakti që është zgjedhë presidenti i partisë Liria, unë nuk mendoj që është pengesë për SPAK-un për të vepruar, qoftë për një përgjegjësi penale apo edhe përgjegjësi të hetimit pasuror. Pra, së shpejti flamur pritet një sekuestro, vetëm se do kalem të gjua. Pra, së shpejti po më thua pritet një sekuestro e pasurisë, jo një urdhër arrest për Ilir Metën, të paktën sikurse po përflitet.
Shiko, është, Bruna, është për momentin, nga informacionet që kam, është më e lehtë të provohet hetimi pasuror ose mos, si thua, mos argumentimin nga familja Meta të ardhurave dhe bizneseve që kanë, sesa përgjegjësia penale. Për shkak se përgjegjësia penale është përgjegjësi individuale dhe do të ketë, duhet të ketë shumë prova të pakontestueshme të cilat do shkojnë normalisht në gjykatë, që të mund të ngrehet një akuzë një individi caktuar. Fakti është që zoti Meta është e vërtetë që ka pas biseda të ndryshme me zotin Ismailaj, është gjetur disa mesazhe komunikimi, janë gjetur disa biseda që janë bërë edhe gjatë kohës të ndryshme të kohës kur ai drejtonte po themi partinë e LSI-s apo kur drejtonte bashortja e tij partinë e LSI-s, e cila mendoi unë që ishte një biznes familjar dhe është trajtuar si biznes familjar, nuk është pak më e vështirë përgjegjësia penale e zotit Metaj se sa përgjegjësia e pasurisë. Që përgjegjësia e pasurisë për momentin mund të jetë më e lehtë nga prokurorët për të evidentuar, sepse bëhen bilancet, janë caktuar tre ekspert kontabël, të cilët deri tani janë në përfundim të raportit të pasurisë së hyrjeve, daljeve dhe pasurisë së hyrjeve dhe daljeve dhe investimeve që ka bërë zoti Metaj. Të tre ekspertët janë caktuar nga prokurorët e SPAK-ut, të cilët në momentin e parë që do të dorëzojnë raportin përfundimtar të kësaj, mund të ketë një sekuestër paraprake të bllokimit të pasurisë dhe mosdetërsimit tyre. Sepse përgjegjësia penale, që rastin Qes Diash, duhet të provohet fakti që zoti Metaj ka shpërdoruar detyrën duke i ofruar zotit Ismailaj një mbrojtje të veçantë. Por mos harrojmë që shpërdorimi i detyrës është amnistuar për shkak se është parashkruar, sepse ka kaluar një kohë shumë e gjatë që nga koha kur është bërë transaksionet e Dias, flasim për viteve 2009, 2010, 2011, 2012, dhe kanë kaluar vite të caktuar. E vetmja gjë që mund ngrihet ndaj zotit Metaj është korrupsioni. Korrupsioni për momentin duhet prova të mjaftueshme për të provuar që fakti që zoti Metaj është i korruptuar apo ka pas afera korruptive. Se çfarë është gjetë në aparatet telefonike apo dhe në zbarët e historikut të telefonave, ajo është prova tashmë më janë evidentuar, por përgjimin e vetvete ose mesazhet e vetvete nuk përbëjnë provë penale që mund t'i akordohet një personi. Kështu që mendoj që më shpejt mund të ketë një veprim sekuestrimi për pasurinë e tij se sa mund të ketë një përgjegjësi penale në lidhje me akuzat e ngritur ose dyshimet që janë ngritur ndaj tij dhe familjes së tij. E qartë. Edhe një çështje fundit flamur që ka të bëjë me një ngjarje të ditës sotme në Shkodër, teksa i është vendosur tritol gjyqtari të shkallës së parë në Shkodër, zoti Tonin Stërkaj. Ndërsa prej vitesh vjon një proces i vettingut në Shqipëri për të pastruar sistemin e drejtësisë nga gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, kemi një reformim të sistemit të drejtësisë, kemi SPAK-un nga njëra anë, pra dua të di, pavarësisht këtyre masave që janë marrë, sërish është i kërcënuar, janë të kërcënuar aktorët kryesor të drejtësisë shqiptare, pikërisht këta të cilët përmes masave të tyre duan të ndëshkojnë krimin, krimi sërish merr hov në Shqipëri? Shikoj, edhe po i kthejmë edhe një prap zotit Metaj. Gjua e përdorur nga zoti Metaj ndaj personave të sistemit të drejtësisë, deshe i krijon në opinionin publik një frym, po themi që edhe individ të ndryshëm mund të kryen veprime, qoftë gjua politike e përdorur nga zyrtarët e lartë qytetor apo nga ish zyrtarët, qoftë ish kryeministri Berisha, qoftë zoti Meta, gjua e përdorur ndaj njerëzve të sistemit të drejtësisë nuk është gjuhë që i kontribon ngritjes së sistemit të drejtësisë. Dhe ajo gjuhë ndjell urrëtie, të cilat ne mund të shohim pasojat që vijnë, qoftë edhe rasti i Tonin Stërkaj. Nuk mund të them se kush janë personat që mund t'i kenë vënë Tonin Stërkaj, apo është cënuar individualisht, a ka pas presionin ndaj tij në ditën e vazhdim, sepse kontrollohet tani e gjithë historiku se cili janë problemet që zoti Stërkaj ka pas gjatë ushtrimit të detyrës, ka një çështje personale, ka një çështje nga detyra, ka një çështje të cilën përgjykon dhe për shkak të asaj ka ardhur kjo si pasojë. Mos harrojmë që në Shkodër ka shumë probleme të krimit organizuar. Ka pas shumë probleme historikisht me çështjet e tritolit dhe vendosjen e tritolit. Mos harrojmë që në një ka disa raste në Shkodër vendosjes së tritolit ndaj personave të grupeve kriminale. Dhe në këtë rast nuk e di se çfarë mund të them konkretisht se për çfarë i është bën tritoli. Por mos harrojmë se kemi histori pas bardhura plot në Shqipëri të vendosjes së tritolit, sepse është problem se nuk le gjurëm vendosja e tritolit. Që do të thotë që gjyqtarët prokurorët në Shqipëri janë të ekspozuar ndaj kërcënimeve,
hakmarrjeve, intimidimit, linçimit ndaj tyre? Po patjetër, sidomos edhe gjua, thashë, edhe gjua e përdorur nga politika, por shiko, histori të ndryshme ka ndodhur në Shqipëri. Prokurorë janë kërcënuar, gjyqtarë janë kërcënuar me eksploziv, janë kërcënuar me armë, janë kërcënuar në rrugë, janë rrahur. Të gjitha këto nuk i përjashtojmë dot. Por nuk mendoj se prokuria, sidomos prokuria e posaçme, ka një farë siguri pak më të lartë se sa gjyqtarët dhe prokurorët që janë të prokurisë së zakonshme. Dhe mendoj që në këtë rast në Shqipëri nuk është gjë e re vendosja e tritullit në një gjyqtari, themi drejtë. Por fakti është që thash, prokurorëve të SPAK-ut janë më pak të ekspozuar ndaj kësaj pjesës për shkak se janë më të siguruar dhe kanë në nivel ruajtje pak më të lartë. Edhe në rastin e Sterkaj, thash që unë mendoj që duhet pritur në ditën vazhdim se cilët janë problemet që zoti Sterkaj ka pas gjatë këtyre kohëve, sepse mos harrojmë kemi gjyqtarin Skerdilajt Konomi, i cili ende edhe sot kësaj dite nuk është zbuluar se kush ishte personi që e vendosi tritolin poshtë makinës së tij dhe fatkeqësisht humbi jetën. Domethënë kemi histori të tilla në Shqipëri që lidhen me punën, lidhen për shkak të çështjeve personale. Domethënë nuk mund të them konkretisht, por që gjyqtarët në Shqipëri dhe prokurorët, jo vetëm këta janë vulnerabël për ballë këtyre sulmeve, por fatkeqësisht problemet e policisë së shtetit dhe problemet e policisë apo e shërbimit sekret për parandalimin e ngjarjeve të tilla nuk ekzistojnë për momentin në Shqipëri dhe kjo sjell këto pasoja që jam, sepse jemi mësuar tashmë bruna të themi që ndodhi autorët ikën, por se çfarë është bërë për ta parandaluar këtë, kjo është shumë problematike në Shqipëri që vazhdon lëngon prej shumë vitesh. Dhe një prej emrave më të sulmuar politikisht nga politika shqiptare gjatë këtyre ditëve është dhe kreu i SPAK, Altin Dumani. Në vijat përgjithshme, Flamur, sepse nuk kemi shumë kohë ndoshta për të ezauruar punën e ti për më shumë se një vit, por si do të konsiderohet? Qëfar pune ka bërë Altin Dumani në krye të SPAK, të këti organit të drejtsis, që ku pritë shmërit janë shumë të larta? Qiko, unë kam rezerva personale shumë për Dumani, se unë e njohë për shumë vitesh, por që me ndryshimin e drejtusit të SPAK-ut, po themi SPAK-u ose prokuria posaçme ka marrë një hov pak më ndryshe. Gjua e përdorur nga zoti Metaj, zoti Berisha, zoti Berisha ka qenë më i kujdesshëm, fakt ka përmend SPAK-u në si institucion, ndërsa zoti Metaj ka përmend emër personit direkt. Mos harrojmë që zoti Meta, në qofse do të kishte diçka me zoti Dumani, do fillonte sulmin që në ditën e parë kur është marrë në pyetje nga prokuria e SPAK-ut, dhe që atëherë mund të fillonte sulmet personale ndaj tij si person. Por zotit Meta filloi sulmet ndaj tij si person vetëm në momentin kur çështja e tij hetimore po hecte, po nxirrte të gjërat rrugës, dhe këtë fakt filloi sulmin ndaj tij. Zoti Dumani ka mbi një vit që është në krye të SPAK-ut, realisht ka një frymë ndryshe tashmë edhe brenda SPAK-ut. Por mos harrojmë një gjë, Bruna, drejtu prokurorët e SPAK-ut me ndryshimet e reja ligjore janë të pavarur në hetimin e çështjeve. Zoti Dumani është përgjegjës individ, është përgjegjës direkt vetëm për çështjet që ai vetë jeton si person. Çështjet e tjera të cilat jetohen nga prokurorë të ndryshëm nuk janë në varësi të zotit Dumani. Ai mund të ketë ose mund të ndikojë në far formë, në far presioni ndaj prokurorëve për të hetuar apo për të marrë një drejtim caktuar çështja. Por ligjërisht prokurorët janë të pavarur në hetimin e çdo çështje. Pse politika e sulmon kaq fort pak të zoti Meta apo dhe zoti Berisha? Për shkak se zoti Dumani po jeton vetë çështjen që zdia dhe është subjekt, zoti Meta është subjekti i tij penal për këtë rast. Ndërsa edhe zoti Berisha nuk e sulmon shumë Dumani për shkak se nuk është prokurori çështjes së tij zoti Dumani. E ka përmendur gjithsesi. E ka përmendur dhe nominalisht emër dhe ka cilësuar organizatë kriminale. SPAK. Po, organizat kriminale të cilën e krijuan vet. So qof zoti Berisha, qof zoti Meta, me votat e tyre e krijuan vet dhe tashmë u kujtuan që shiko se po ti japish pavarësi prokurorëve, që nga të rrezikshëm. Kjo është problemi që është diskutuar që në kohën e krijimit të reformës në drejtësi. Dhe unë mendoj, duke qenë që zoti Dumani ka çështje konkrete nga vetë të lidhura direkt me të, këta kanë filluar sulmin edhe ndaj tij. Ka edhe një gjë tjetër që është pak e vështirë që zotin Dumani ta sulmojnë edhe për aspektin e korrupsionit apo të një përfshirje së ti që për një aferë apo për një diskutim të tjilë. Dhe duke qenë që nuk kanë se ku të kapën në aspektin
e hetimeve apo thoj zërave që ndaj tij ka pas ndonjëherë në një akuzë publike për korrupsion. Kjo duke qenë që nuk është tek zoti Domani, këta merren dhe shfryhen, po themi me fjalor banal, në drejtim të tij. Por e gjithë vjen si pasojë se zoti Domani dhe prokurorët e ndryshëm të SPAK-ut tashmë kanë filluar po japin shenja që nuk ka më njerëj që mund të fshihet pas pushtetit për të ngrit akuzë. Dhe personat e parë të cilët përballen me SPAK-un janë personat të cilët prej 10 vitesh janë në pushtet dhe prej 10 vitesh vazhdojnë abuzojnë me fondet e buxhetit të shtetit. Dhe normalisht pranë SPAK-ut mund të ketë dhe ka dosje të ish zyrtarëve të tjerë të kohës së zotit Berisha. Por çështja më të ndjeshëm ose çështja më aktualitete është fakti që janë të zyrtarëve të lartë të cilët tashmë janë në pushtet. Lamur, të falenderoj shumë për intervistën, për gjitha detajet që na përcolle së bashku, duke analizuar kështu disa prej dosjeve më të rëndësishme, më të ndjeshme që zjejnë sot në drejtësinë shqiptare. Faleminderit.